Të gjithë jemi dëshmitarë se në Kosovë janë shtuar dukshëm rrosë të dhunës, që nga rrohja e deri tek vrosjet që thuaj se janë bërë të përjavshme. Për të biseduar për këtë temë, e kemi shtuar psikologën Odna Çerkezi. Odna, faleminderit shumë që erdhe në studio. Ardhet faleminderit shumë për ftesën kënaqësi. E përmenda dhunën, mm -hmm. e cila po shihet çfarë është pasojë. Pasojë e cilit shkak mendoni që është? Ëh, mendoj që ka shumë faktorë. Ëh, e nuk mund dhe me meni grishu që është pjesën e faktorizimet të dhe të shëshris në individ, po edhe grupacionet për shkak që bohen prej individve në, në shëshri. Ajo që ka, vlen ka vlenë me u theksu shumë me i vëllë theks pak ma të veçant, është që gjithë shka njësë prej vetës. Ajo prej vetës njësë realisht prej familjes. Kështu që kësha mujtë me thonë, brenda mureve shpis është starti gjithë shkaja. Dhe me thonë, alunë rolle dhe pjesa kur veç formuat personaliteti si pas Freudit, dhe, dhe më faza hershme, ose ako mundë si që edhe mu trashegu gjenetikisht, pe i gjëshërve prender dhe nëse nësanko... në kohë. Po. Uh, jo gjithmonë, jo gjithmonë, ka të bëjë pak edhe qasja e... Dikush është tip nëse e ke vrejt në shtap pak më agresiv, ose flet pak më ashpër, edhe një fmi që rritët në atë ambient, e ka pak ma problem me dalja ashtësaj, dhe të ko gjaj luftë dhe pun me vetë vetën edhe vetë disim tutje, se më nuk më është me vrejtë uh, kurse për të tjerë për fëmit, për shamën për gjësi, uh, nëse nuk e kanë në në shpe uh, atë agresivitet të shfaqën, ndodhë që mund me, me marë edhe prej rrethit uh, ja shëshnis. Kështë që ka të bëj edhe saj për këtë pra po thamë, brenda mureve të shpis, po mund të ndodhë që mundet me qenë shpia komplet e qetë, edhe fëmija me, me përthidhë dhe që ka ndryshe jashtë atë agresivitetin që po flasim. Kështu që kret ka të bëj prej rrethanave. Asnjëherë nuk mundemi me etiketu diçka dhe me thonë kjo është kështu dhe faktik edhe faktike dhe i vnohet vut. Varet gjithmonë prej rastit në rast. Do të thotë dhuna mund të më përfituon në farforme gjatë jetës, po a mund të më reduktuon nëse vetë i vrejmë ato shajat që kanë kalu në agresivitet të madh? Marrën mësim prej prej aty që i kam pas për ardhës, të më thonë, të mos haroj mas një herë që gjenerata nga generata, nga um, simi si dhe rëthonat prej një generatën tjetërën po prap dalojnë. Kështu që edhe um, atë që e japim, edukatën nuk mundet me qene njëtë, qasë jasë një herë nuk mundet me qene njëtë. Uh, jemi në kone digitalizimit, përmendet shumë, i vetë të kësë shumë i veçantë, por um, prap duhet me përmendë. Um, Asë nuk mundet me qenë edukata e njëtë, po prap um, gjyshritan kanë dhënë edukat tjetër te prenton. Prent po japin tjetër tek na dhe na nesër te pasardhësit ton. Kështu që gjithmonë duhet të më qenë hap me kohën me ato që po vjen në gëshëtim me ato që jemi mësu për shkak që na nuk mundemi me u me u çmishëru për asaj që kemi marr për prindve. Është shumë problem. Domethënë se kemi marr një edukat specifike, nuk po duam me banalizoj komplet, po po më shembull, nëse në të kalumen kemi marë një edukat pak ma ndryshë që kur të hëndi ma i madhë me një ambjen du të me ungrit në kamë, se është e respektit, sot dyshoj nëse i pët aje, ajo aj edukatu se jo. Përshka këtë komoditetit, rahatis, respektit, barazis, e tjere tjere, ka shumë arsyje pse diçka ndryshon me kohën. Ajo që është mirë me, u, me kushturën si ma tepër, është mënyra e komunikimet. Gjithmonë me komunikim njës edhe nuk përfundon asë një herë gjithë shka. Kështu që në momentin që fliten uh, edukata, mënyrën se qysh uh, qasër, qysh i merë uh, rëthanat me jetën që vinë, atëherë je e veqë e ke kry pjesën, pjesën prindrore, e ke dhonë mësimin adekuat që duhet për, për fëmionë. So është gjendja ekonomike, do më thonë gjendja e, e dobt e ekonomike shkak, edhe pse për vrejmë në Kosovë, që shumica e këtyre dhënshmeve, agresorëve në farë forme, po janë mirë ekonomikisht, domethënë po vinë për një familje të komur, të posur. Ë uh, jo gjithmonë, nëse po referohemi rastit fundit që u bë mediatikisht edhe ishte tragjike. Uh, po, në këtë rast po kanë qenë për shkak të ardhurave të mira. Që thonë mira të çon pesh, kjo ka qenë uh, rasti. Domethënë uh, ndodh që për shkak të ardhurave të mira edhe E liria e tepër të një fëmijë që nuk është ende i pjekur në nuk diçka dën shitë, sidomos në fazën e adoleshencës që është gjithçka mjegull për të edhe hormonët e bojnë pjesën e vet, luhatit emocional janë të ndhaja. Ka shumë faktor brenda një individi që në adoleshencë do të më qenë dy fishma të shumë brend. Në këtë sens, e, të ardhurat e mira e, ose pasuria pasurit shumë pare në përdur, ose materialisht që sot shumë shumë uh, faktore dhe pasja e kerrit, do të edhe nëse nuk e ki uh, një leje ose jo për me vuzit ato uh, të mjat. Në përgjithësi, ë të ardhurat të ekonomike uh, din me din me bo individen me mendu që mundët me qenë mi tjertë. Kjo vjen si pasoj e edukatës të mehershme të fmiot, që e ka marë prej prindet. Uh, dhe me thonë, nëse prindi e ka një mindset që parja me pare bën gjithë shka, nuk ka nevoj me e thonë këto, sepse të regohet me vepra. Ku qasja në shta e vetë prindit me të tjerë familjarë është komplet në dryshe, ato ka me marë, nuk i nevoj shumë sa në me i thonë, sepse shihen vetë. Në anën tjetër nuk mundemi me një grijhu asëse dhe pjesën e të mos pasurit anë mirë financiare, ekonomike. Në me thonë, të dy ekstremet, gjithmonë kanë me prodhu një ekstrem të njëjtë. Ë nëse ni i pasur mrin fëmia i të pasur i mrin me me kry këso vepra pa mendu dy herë. Ë të mos harrojmë që kanë herë edhe pjesa e të mos pasurit dën me të shtëpi aty për shkak se adrenalina e bën pjesën e vet. O dhe me thonë me mërin i rezultatë në përfundim, nëse ka të bëjtë qëllimi, nëse të pasurit bojnë diçka për me të regu që të që kush jam unë, e kemi ekstremin tjetër që është luft për mbjetes. Kështu që prap ka të bëj të trajtimi që fillon prej shpis. Shumë herë nuk i nevoj me thonë kur gjë, sa të regon sildja. Të kërë osi fundi që e cejke, do me thonë video që u publiku në media ke shumë bruto, brutale një farforme. Mm -hmm. Edhe u kritiku sepse u, u publiku. Po janë të ardion, është, nëse publikohet, mm -hmm. është e mirë asoj që ka shumë a shumë presion publik, edhe do me thonë... Përqot mesajin. Përqot mesajin në vendin e duhen. Ona tjetër, ona keqë është që po është ndikon shumë të, të shikusi, do me thonë edhe njërë psikologike, mm -hmm. po dhe të familjartë, pasi që me vite tonë në ruët aja video. A me nëni që është mirë publikimi këtu në video, a do të me posë një farë cenzure? Po që mos më i publiku heqë? Personalisht me ndëj që do të me qenë të publiku me, po jo në këtë formë. Do me thonë, jo për të ndryshme me pasë akses, edhe jo unë nuk marrë vesh në që shkon politika e portaleve dhe politika e të hyrët me kliku dhe me pa një video. Po mendoj që mundet me pas shumë reduktime dhe një farforme e di që kërkohet për shambull në shtadhe më shuit një email ose për me hyrë me një filan faqe. Do të më mendoj që du të me pas këgja do hapa për me mri dherim me kliku me pa atë video për shkak që sot edhe një fmi shumë i vogër e ka aksesin telefon për shkak që japët prej prindet. Kështu që atë video mund me pa po dhe një fëmijë që është krejtësisht i vogël, atë që nuk e din është edhe çka është realisht u pa po, dhe çka është realisht ajo video dhe me përjetu traumë, që tu t'ja jashe, jashe pasojat. Po, a është dash më publiku videoja nësi i këthejmë i prap pytjes në parem? Po. Mirë po me regula strikte që është me mbrit dhe rritë ajo klikimi videos edhe me pas akses me po, për shkak që ka vedisim ndodhë një fmi që të me konë shumë agresiv, më më kara po vetë familje ku nana i thot djalit ta pishë çka ka, a pishë çë s'duhet. Edhe ndodh që e shat video edhe nalet e reflekton pak më ndryshe, që jo gjithçka mrihet pse e mani në mjet të ftoft ose jo të ftoft ose edhe qysh ka edhe mjetet që u përdor për me me u godit pa. i mitorit. Mirë po si do qoftë, në momentin që fliten ë rrethonat edhe pasojat, normalisht që duhet me a është e dëmshme për familje në të ardhmen, videoja që është publiku, po, mirë po ka shumë më shumë dobi, dobi në shështëni. Shtu që në këtë pikë fat këtsisht është, është, është bo kurban edhe komplet ë, individi, po edhe videoja që shumë njësë ka reflektu. Fat këtsisht po duhet me po um, akte makabre, po duhet me pa po akt final në mënyrë që na me reflektu si shoshni. Kjo është për fatë këtë si shumë. mund nga lura lufta, dhe me thonë, pasurat e luftës me konë, që ato që po i përjetu i mësad një farëforme? Po fletë për gjenatat të reja? Po, dhe me thonë, mi trashe gu prej prindit të fmi, dhe me thonë, traumat që i kam përjetu në luft, mm -hmm. edhe që keme konë një farësuje uh, që na, na ka apru direkt e këdhuna. Uh, mundet edhe nuk mundet, përshkak që prend, sinqeresht, gjenerata që e kam përjetu luftën, që sot jëmë prend, uh, në vare që farë moshe kanë qenë atëherë, po kam përjetu traumë, mirë po po, në në tjetër, është për mjë odhëndorën për shkak që kanë shtypë shumë prej vetës, në mënyrë që me qenë hapë me kone edhe mos me i përqua të atë e fmitë ato trauma dhe ato përjetime, ndonë nëherë momentit që kanë shumë shime edhe ata, të... mirë po në përgjithsi, nuk mundemi mi mi ulon fajin aty ne për shkak se ata që kanë përjetu po për japin tash. Nuk nuk çndron. Shumë herë nëse ndalemi me fol me prind, ë uh, me bëmës me ratë e ma luftës, harën edhe që kam përjetu luftën, qa që mirë din me, me shpërfaqë ndryshet tash realitetin. Shumë herë dhe nuk e qesin të avullin hisi tematika, zote di që ka kanë kalu dhe që ka kanë po. Shtu që kjo tash ka të bëj veç me, e, uh, po du me qëtë lajthitje momentet, përshkak që shumë sa ne qëndroj shumë me fjalin që çudia më ma e madhe zgjat tre ditë. Është për fatkeqësi sepse edhe e pamja zgjat për tre ditë. Mirë, po duhet me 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 përsith prej situatave, çfarë do të qofshin, edhe me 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 i përjetu edhe në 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 të ardhmen. Nuk nuk është kur gjë sot për nesër. Këto media sociale mund me me lutë një rol, shau TikToku. Mm -hmm. Ku nuk ka kurfar kontrolli, Tash të fund me e po që ke një farë për TikTok që fëmija nërmushën, do më hëndë nërmushën të të më dvjeq, mm -hmm. me post që ose vishë një orë në ditë. Po më rrëna që asaj orë nuk ko kontrolë, nëse, nëse e provuat si vendim. Kytë e më shkush po vërdo tonë që është vishë të të, të Po dhe dhe atë nuk mund është me shkru so du që i 20 vjetë, 30 vjetë, ko shumë tri që nuk e kanë vishë një logaritë, do më hëndë TikTok, mm -hmm. so, so po lunë rol që këj mos kontrolë i TikTokët. O do është me bojnë institucionet dishka nëse, nëse dhe familje së bënë. Kjo për më duke si me i qitë hi syve. Dhe më thonë, për nali dishka, për nalën tjetër gjeti një form tjetër për me... momentin që i ndalën dhe pujtë dishka, si i shishmohët tjetërët me, me dashtë, me, me provu. Um, uh, sa edhe qysh për pjesën e tiktokot, uh, du me ndalë dishka, um, uh, unë personalisht nuk kam. Uh, dhe më thonë, kur është hap fillim që u bë trend që ish pandemi, po kurioziteti se çka ka këto. Për ndryshe është konsum jashtë zakonisht i kohës, për pak kohë në shta me u, me u shpërqëndru për realitetit është e mirë, në shta, po mendoj që shumë ma mirë mundë të dikush me kalu një kohë pak ma ndryshe. Uh, ka shumë trend dhe sot që nuk kanë asens pse janë trend. Thjesht për shkak i këtoku se është bo viral. Dhe me thonë, është një farloj, është një farë tentative ë uh, politika të ndryshme që ndodhen, uh, me bë dot diçka trend, me shku viral edhe krejt me u me u bë dele pasoj. Të mos merret personale prej as që i shkon trendeve mbrapa, mirë po uh, mendoj që secili do të më pas një identitet vetën. Uh, jo pse është diçka viral nëse e ka profesionat punë është krijet të çka. Dikush që është aktor, pse jo? Sa të e promovën vetën. Mirë po është datajve, gjithmonë edhe pe njerëzve të thjesht po e quaj që nuk e kanë një profesion caktuar, që kryesisht janë tri, për me bëu diçka që është trend, edhe më, me me marrni falloj famë të shpejt. Kështu që këtu mundet me hy edhe pjesa e e, e dhunës që ekspozohet. Së shpesh herë koksi loja që shkojnë në ekstrem, mm -hmm. veç për me marr view sa më shumë lajk apo komente, që po mendoj që po shkon të shpërndarja shumë shumë lehtë. Edhe çka është te TikTok është se Si pas të shumë ma shpejt kryon varsi pe TikTok-u të sape rjetëve tjera sociale, mm -hmm. edhe numëri që kanë kërku të psikologu... E, konsulta. Po, konsulta, për këtë mm -hmm. e shumë i madhë, edhe në Kosovë. Për shkak të TikTok-ut, po, se... sepse ka lërmi shmërit madhe. Unë po me atë sa kom nuk e di sa ka ndryshu tash, po me atë sa kom po atë herë kërë është ka pas lërmi tematikash, lërmi figurash, banalitetet shumë të mdoja, e, di rastet që kanë ndodhur dhe shkurorizime shumë të mëdha, numër të madh, mas pandemisë për shkak të TikTokut. Qysh edhe tek un janë çështje personale. Po po duam të që nuk mundet asnjëherë në diçka që është e mirë për kohësisht me çën e mirë jetë gjatësisht. Sepse ë uh, çka mrin shpejt edhe bjen shpejt. Kështu që këto më duket sikur është tentativë veç me u largu prej realitetit. Edhe kjo është shqetësuese, sepse në momentin që ti këshur me dal për realitetet të ndë, atër e ki problem me ku jetu jetu edhe me qka jetu jetu. Edhe në vend që me i kushtu ko dhe rëndësi asoj qka je, po i kushtu rëndësi di qka kret jetër qka nuk i shonë se nëjherë me konë. Êshtë e pa mundshme me, me dalë gjatë gjithë kohës e kryon një kontent që je um, në përustime, me të sanët ose kontentet të tjera që janë që shfaqin edhe dozë të dhunës, um, arma me sadi nuk më është nuk është e lejuar as cigare as diçka të shfaqet në TikTok. Mirë, po sidoqoftë është një tentativë me ato muzikat në sfond që tregojnë falloj mangupllëku që nuk nuk është reale. Në momentin që është në rrugë thua është e njëjti. Kështu që ka është gjithmonë ajo tendenca me shfaq diçka që realisht nuk je. Ëh, e që kërë kontradikta që është të videot në TikTok, nëse gudzej me banalizu mm -hmm. pak temen. Dhe me thonë, na këshyrum TikTok, me njerë si hime shumë një hujë atë. Okay. Në videon e dytë, me njerë në shfoqet e Donat James, mm -hmm. e cila është komplet kontradik në videon e parë. Mm me -hmm. thonë, se i morëm dy informacionet ndryshme komplet, një ultraliberale, një konservatore, pasi që hujë është, dhe me thonë, mm -hmm. e spjegon fejnë moralin, që shë mundet me ndikute që po e dëgjën që kjo. Astroni do të mund të më parën pi dytës. Po. Do të thonë është mundet me çet bindje shumë e madhe, edhe un ë që është çështje personale pjesa e shamisë dhe bindjes tan fetare, mirë po më ngu me shumë vëmendje në hoç, mirë po në momentin tjetër që mu ka më ndarë një video krejtësisht tjetër ë kontrast për asoj të parës që e përmande, komunal me këqyrë në synin e psikologës, ose edhe në syrin e shëqëri që shmojë shëqënia me po. Nuk mund me Më varet me shfarë si ju jetu po. Nëse unë e shohë një hoqë në shta, veç me ngu që ka po thot, a e kom këtë tema herët ta, që fa është, edhe këtë tjetërë nuk e kom një herë, komunal me ngu këtë dytën, sepse është, është kurioziteti që qëtën me po dheri ku edhe qka. Po, sa më duhet kjo dyta është zara? Në shta mundet me mundash në profesion, në shta mundet me mundash me kuptu shesh një akushtu shku, po në përtitje reale, në sens të tematikës edhe asaj që ka pëthuet, mu nuk më hynë gjep. Ta është pej dytës me kalion të rejtë në ketë kontrast prap, është shumë informacion me aniko e shumë të shkurt. Këto a jep tiktoku, me sajnë ma i menon. Prap, nuk e diska ka ndryshu. media, so pëllu në rol, media, qofë në shpërndorjen e dhunës të farfurme, me i frimzu të rritë për dhunë, edhe a mundët me lu rol që me eduku këta të rritë? Uh, e... në në, në tjetë me Mediat për para, më duke që e kam pos tendencen, e, um, vazhdojnë tjetë edhe sot, po jo në këtë pikë. Dhe më thonë, tendenca veç me shpërndo diqka, veç me më rritë diqka, sështë me rëndësi ke qka ke. Në njërë që më këthy, me edhe më bo biznesi, se oh. pratë edhe nisë. Um, mirë po, si kur ka uh, doza dhe kanë marë pak ma seriosisht punën. Dhe më thonë, po kërkojmë pak ma tepe profesionalizm, jo gjithë shka që plasohet, pa u verifikuar që Do të thonë përveç pamjeve eksplozive që dalin, ajo është tematikë krejt tjetër, po në përgjithësi më duket që është urrë kjo doza veç me çit diçka të part. A është dash media me eduku ë shoqërinë përgjithësi, mendoj që e ka atë kapacitet edhe atë forcë, edhe ka atë armë në dorë, mirë po prapë mendoj që media nuk e ka për detyrë me eduku. Media ka për detyrë veç me informu. Kjo është çka un realisht e e, e ni edhe e kuptoj kështu. Media është thjesht për informim edukimi merret tjetër ka ju pe medias. Po media me i kontrolloni farfur me pak mendje e njerëzve. Po në të një të rast konkret, uh -huh. ti mos përmend në emër, unë përmend. E Donat James, si para pak kohë, u kon, domethënë gjinisë mashkullore. Okej. Okay. Në Kosovë u po më nisi jo të mirë. Domethënë ka pas shumë kritika. u na më thon se në përqindje të mëdha në 95%. Sot pas dolësoj Big Brother, media e ka A, a, e ka normalizu që ato që u, u posje onër të, të poplë, në cytë të mm -hmm, tyne. Mm -hmm. Dhe më thonë, a ko media fuqi që pak mi kontrolu mendit e njerëzve? Um, me i kontrolu mendit e njerëzve pa. dhe me edukua ata, ka ndalim. Pa. Uh, po, a ka pas akses, po, aty qka, qka që ka, ka mëj me kuptu... Dishka, për shambull, hëgja lartë, mm -hmm. jënë konë figurat në vitet 2000, 2005, 2010, Mm -hmm. Ta shë kanë krejt një një imazh krejt tjetër për, po, për shkak të po, USB, për shkak të mediave domethënë. Ëh. Mm -hmm. Për shkak edhe ka pak ndaj gofë aty këtu, mm -hmm. por shumë i thos madhem i, i mediave. Ëh. Uh, prap prap për i mediave. Ëh uh, tek media mendoj që a kanë akses prap po tham i qendroj asoj po, kanë akses. Me ëm uh, jo me tjetërsu mendim të kërkujt mirë po me imponu diçka pak më ndryshe po. Un vazhdoj të mendoj që për tematikën e parë ka njerëz që nuk është e pa logjikshme hala. Mirë, po nënën tjetër të regon um, jo labilitet, uh, po të regon që shëshnia nëse njëherë, dy, tri, a thënë synin me diqka, njëse dhe mshelë një një nësy. Momentin që mshelë një një nësy, si kur pajtohë është, momentin që bjen në qëtësi me atë temë, do më thënë që veç ke njësë mu pajtu me, me fenomeni, me personi, me qka do qoft. Me hoxëllartë kur ka ndodhë, uh, është bo me vite, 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 si kur punë konstante për me zbe i mazhin, uh, me thonë që kanë mri, nështë dhe kanë mri, po në anën tjetër, kërkush nuk tja materialin dorë, po nuk i dhati. Kështë që prapë po këthejemi të pjesa e kujdesi, dikush ka norma, norma dhe korniza, dikush nuk ka heq. Uh, media nuk e ka për dëtyr me vendosë korniza të kërkujt. A mundët me dhonë rëndësi pak ma shumë diçkoj e sësa diçkoj e tjetër? Po, ato e ka ndorë politika televizionit po prap mendoj që secili e ka në dorë pjesën e vet çka çet pikojës. ë po po dal pak pe pe media, mm -hmm. son dalim shumë. do të thon kong trep nuk e di as ka rome ngu. Po. Do të thon shumica janë me me tekste të vrashta ku mm promovohet -hmm. droga, promovohen promovohet dhuna. A mund të kemë koni një, një për rinin pasi që e dim që shumica e rinis e ngoni klikojnë këtu këtu kong? Uh, po e edhe vetën në këtë pik, edhe unë nga i po jo tonat. A. Të me thonë, ka atë shumë, ka nga i të huja, që për në me, janë shkollë në formën e vetë. E kanë mesajin mra pa, qaqë filozofik, sa në senarish me një, bide më më thon, me e, bide me thonë që duhet me ju me ledzu tekstin, që ka është ka dënë me thonë, në që me kuptu thelben. Të me thonë, janë qaqë thela, sa nuk mund është qaqë si përfaqësisht me u përsërit një qoftë edhe në Kosovë mungon në përgjësi ë uh, themeli dhe bazamenti i të përçumë diçka. Ën të na, në Kosovë, se si jam teksteve dhe me vlerësu kon këtu, po po flas për gustos tam, Ë uh, në Kosovë në vetëm një pik kur shqiptarët janë shumë të mirë, janë te pjesa e vajtimit ose te pjesa e dashnisë. Domethënë aty ti prej gojt, nuk e di, shtyem rrot mrot, mrot me tërçet më duket, po në Kosovë mendoj që shihen shumë të mirë sa i përket pjesës së dashurisë dhe vujtjes. Pjesë në anën tjetër janë komplet uh, banal. Më ka ra me një për shkak që jetu sill në Prishtinë dhe skiçare pa Ininë, është ta. Ndodhet që vetë hyn i shep i kuriozitetit të Ininë, nuk ka as videoklip, nuk ka as tekst. Të dyja këto i mundet mi pani fëmijë që është haloj pa formum. Normal që i mishron duket se çaj është çaj është çka duhet më u bë. Ku promovohet uh, përveç antivlerës, promovot edhe kundër ta që ka duhet me qenë një fmi në tardhmen? Shkulla, so, so lunë në formimin e fmive, edhe më ngejtë a psikologëve, pasi unë vetë këmë po në shumë shkulla, mm -hmm. që nuk ka psikologë, nuk ja ka një denë aso i punë, a mundet nëtë me konë që kjo një, një, farë shkaktori. Nuk e di, e, nuk e di realisht një shkollë që shmë, është duhet sot me funksionu pa një psikolog. Do jemi rast eksperimental në këtë pik, sa so, mendojmë që jena vetë zotë punës, e dim vetë shka du të me bë e kom thonë edhe kom e vazhdu me thonë që jemi pak të mangët në këtë pjesë, të më thonë se për mande psikologu, fatkesisht halja me në atë kjo që, që nuk jemi smut nuk kamu kur gjë, edhe pse do të nëmi dhonë parë e për me më dhonë me nëmusën në e budalë nuk jam të më thonë, qa që jenë të pa informuim këtë pikë sa so, kanë i herë menoj që aq shumë i petronci i hapësir psikologëve, edhe prap tham çush nuk janë të mujt me kuptu. Ju dhimë ndoshta një një pjesë pagese që e kanë secili në klinika për me me shkumë i majë do seanca. Nga po t'japu në ty pare me shku me, me fol. E shpo fol ke psikologës. Jo, po do me thonë, po fol ke, po të ngajke. Ato i lachet janë njësë njën do të vogla, dhe në të rën i lachet. Do që, jena qasht pa informu disa aspekte, kjo varet për shkak edhe të rëthonave që që në rritë, po pra po them edhe gjeneratave për shkak që të parë ton nuk e kanë pas haberin çfarë psikologu kanë i parë katunit i parë jodës edhe të çaj më konsultu nëse kanë ai problem sot nuk është më i realitet u do të thonë u thyç kë para gjykim që është me shku te psikologu është thy edhe nuk është thy sepse nëse i shkoni psikolog në shkollë uh, që ka po ka dhe shkolla që nuk kanë unë nuk e di me sa por men edhe ndrojtje, kam munis mija me shku me folë të psikologës, se është me automatizën pjesa që kam me folë me babën edhe me nonën dhe kam i kalzu. Do me thonë, nuk janë të sigurët në kur gjë. Edhe është mentalitetit të na që po shkajt e psikologja, po ma një filonën edhe filonën edhe mdali ma abetet. Do me thonë, është informacioni e, uh, zero, nështë ta pak edhe pjesa për javnoj fajnë vetët këto, si psikologna, uh, duhet me tregu pak ma te siguri dhe rahati për tjetrin me shku me shku me fol, jo vetëm pse ka një amën, një psikolog, po shkoj kan krejt po shkoj e dhon. Do të thonë më kanë shumë i mirë në punë, po është mirë më jao më jao dhon pak një pjesë edhe tjetra. Mos i të shkolla, a mendoni se është ku afundit që më fut do lond, domethënë shkollat fillore, për uh -huh. më i -hmm. eduku tri, që është edukimi medial, edukimi fetar, çu flonda psikologjisë në kohën fillore. Mhm. Uh mm -huh. a a kishin ndihmë rritjen e tyre në në njërë më të shëndosh? Jo që kishë ndiku, po kishë të të shumë qka. Uh, kretë në varët fëmin me qka u ushqen. Uh, nëse ushqen me tematika të rëndom të adomë thonë, nuk, nuk e kuptoj halop se egzistan kjo pjesa me shku në shkollë, me i kryqë ato lanë që nështë ta nuk ka interesim heqë për to. Mi marrë këtë pashë. Edhe mi marrë këtë pashë, edhe më u këthin shpe, edhe mundës është po përdori frazë popullit prend me shi qallëm që fëmija jam që ka bo, në ndërkom rana i e ditë që heqë së i nash me do që ka bo. Përto nuk është arritje. Këto më ndejmë rrimë në kraun tjetër që kur të rritët ka me bo kre tjetër që ka me jetën e vetë, se ka shku me vite të e shtypë vetën. Në shkolla, gjithmonë mendoj që ka hapsin për shumë land që nuk janë egzistu se e asë nuk folen sot. Edhe nëse folen për trajtim fetar, ose me pas land fetare, është a me automatizëm nuk e di pse e kanë me pa një hoxhë ose një preftot të ligjëruar ti në shkollë. Domethënë as nuk duan me e kuptu, as e di që ja u kuptojnë rëndin, se nuk janë nuk janë të palexuar, po e kanë frikën edhe ndrojtjen të qenë shumicë muslimane. Është frika edhe ndrojtja politikisht që mund të më më udal situata prej durve, se mos nështa po nisen edhe po mlohën edhe. Domethënë ka çast shumë sa në masë që nuk edhe psikologjinë se nis me me dhon disa këshilla me lanë një lanë, për shambull që mund është me komuniku me fmin, edhe me majt terapit ndryshme, ose qka do qofshin, ka me qenë shumë problematike, se edhe me shme dosh me folme një prend, para pra prakisht me njoftu pak për fmin, kë, o pa më kalëzan për fmin ta. Në një më mirë së të të. Kështu që ka shumë, ka shumë problematika në esencë mund dhuna me u perceptu ndryshe, për shembull dikush me me perceptu diçka të dhënshme, tjetri po të njëjtin akt me perceptu si jo të dhënshëm. Po, çu sjell. Ka ka fëmijë në shtat që janë rrit edhe janë mësu me dhunën shpejt dhe i do këtë normal, haqë se pak pa ja ku që faqën sa në zbot. Shtë që, nuk nuk, verbali, që nuk, ju, ju, nuk... nuk ka të dhunë verbale verbole, që të na nuk... Jo, jo, nuk, ka të dhe, absolutisht. Dhe me thonë, ka për dikën shumë normal edhe është bile që duhet me qenë, për disa. Normalisht, nuk është në momentin edhe nëse ka studime, që edhe nëse veç i flet ashpër, fëmis ka me pas qalime në tardmen, edhe në të folun edhe në zhvillim edhe i veç me i fol ashpër, jo mo goditje trauma edhe këtë që bojnë hajgare, kjo pjesa kështë për kryj kryj që të cena, jo është për një me traumatike, në momentin që dikush ragon, atër e ka përjetu dhun ose pa po dhunë që na kishë me dosane, po realisht nuk jam bashkë për nuk kishë. Dhe më tha, një farë shanja një farë që na shumë që më përndodhë një njërin po, një farë që... Se normalisht vitfar... nëse nuk e ke përjetu dhunën, po, ti mund afru dorën sa so dush, po për të është okej okay dhe po zga dorën, për të nuk o dhunë se se ka përjetu, A. nuk është mësu. E nëjherë, nëjherë do të rajtime, bohën si mëjnë si të mirë qëna, po, është pak më javë në synën. Ama të kjetë kujdes që jo gjithë kush të më vëkon në psikologë. Jo veç pëse po ta mërë aja, diçka është bërë që ashtu. Se kena që e fishojnë për shumë në TikTok, do, e i marin do definicione, do sene trajtojnë në e farë disorder edhe në e të regullim, edhe thua që kërë po mërë e di nëse pja kom po simptomat. Kuj kemë su simptomat në TikTok? Dishush. A korel të nëse se cili rime në në depresion, edhe hen lip në Google, i këshur një dhe të shaja, po, një i po, pesa gjo shti për shtoten, edhe thotë një ja me depresion, bili pak u bukja en, kjo mm -hmm. Me kënë depresion, ka gjenë Depresion, gjen angës, po, do po. me thonë, qa që janojnë epitetet vetët, po. njësën edhe që regullime psichike i lojnë vetët ose tjetërët, do me thonë, njënë kashtë pak të informum, kjo për më, më shqetson pak më tepër. Do me thonë, i ledzën 2-3 fjali dikon, ose hinë sërqirat në Google, edhe menon që është ekspertit qështjes. Do më thonë, nuk mund është qashlet të jemi vënu e pitet, si do mos kur ka të bëjmë me shëndetin me ndorë. Shumë e thjeshtë me dikon, a kishe mujtë mi thonë, dikona që është i smutë me zamër, me 2-3-4 simptoma, jo po ka të bëjmë me shëndetin. Njëtë është edhe kjo tjetra. Së është ndatë fizik, po është ndatë me ndorë. Në bila është majrë rëzik shumë, se ndikon edhe në tropë. Na pa e pa, nuk besuim. Kështë. Jo, jo, na bila, pra po thamë, që kjo me vënu, gjithë shkafit, gjithë e mos më shku te i zoti punës, më shku më konsulto me, me psikolog. Kjo është pak është pak si shumë shqetësuese në shoqërinë tonë. Ë pak po më nëjë çet triti morën model edhe sidomos këta këngëtor të huaj që janë mm -hmm. famshëm sidomos në rrjetet sociale, edhe më nëjë që është pak në mood me kon me posni çrregullim psikologjik kështu. Po reale a di pse është? Pse e shohon pse është? Ë mungesa vëmendjes. Do me thonë, kanë munges vëmendje edhe qesin të tjetër tjetër, vëshpëse ja o mermenja, në një që me përthithat vëmendje ku do koftë, në familje ose jashtë familjes. Pra, po i kthehem ku nesëm më krejtë në fillem. Ka të bëjmë e mërëna mure vëshpis, frendë të të me qenë ekstremisht shumë, të kujdes shumë, që shi qasin fëmis, sa ko kalojnë me të, që farë biseda është për atyne, edhe sa i japin për kushtim edhe ko. Nuk është ko me najtë fizikisht me një dhomë, edhe me najtë në telefon nuk je tu komuniku me fmin, nuk je tu lujt me të, nuk je tu e dit asë në qëfar faze jetës është, asë shka është tu përjetu, për shka këtë mësë komunikimet. Po, ama ju që dë përindë është psikolog, edhe ata këshyri në një, katalog të lejtë me gjithë, se që është, është forma ma mire përindërimit, që le të janë do që një, një përindë me konë, do me thonë, adekuat për, për fmin e vetë, edhe soj qëndrën një soj tezës Freudit që pe 0 deri në 6 vjet dhe çformohet personaliteti pasi shumë psikolog më të mëvonshëm e kanë kontestuar dhe e kanë qitë pushtë këtë tezë di. Ëm um, unë mendoj që fëmiu edukohet më herët për shkak të prindit. Edhe në hala kjo është ajo çka e, e merr për prindit. Prindi mund të më qenë prej 0 deri në 6 për fë, nëse fëmia është prej 0 deri në 6 vjeç, oh. mund të më qenë më qenë në një fazë të luhatshme me veten e vet. Ku na shtanu ke jap më të mirën e vet të për shkak të që ai është njëri ë uh, mirë po mas moshës 6 vjet mund të më a kompenzoj komplet çka do që ka bëu deri uh, në 6 vjeç. ë mund të ndoshta disa sana nuk harrohen, po mund të më ati tërsu komplet mënyrën se çysh e ka edukuar dhe çka ka dhënë deri në moshën 6 vjeç. Kështu që unë nuk unë nuk me të personalisht. Për shkak që sana ndodhin shumë edhe më vonë, deri në 6 vjeç po është një, një kafshot shumë e madhe që i ipet gradualisht, mirë po kjo duhet me vazhdu me ushqy. Nëse e mendojnë që dërimi një moshën 6 vjeqë e ka formu personalitetën, atër e s'ki nevoj me kontribu mo. Gjë që nuk qëndranë. sepse njëri të njëtën ka me vazhdu me kontribu edhe prej prindet, edhe për rëthanave, edhe për i shëshnis, edhe vetë vetës, shtu që unë nuk qëndroj me këtë parem. Uh, pjesës të edukimet, po, do të mjë dhonë shumë, shumë theksive qanë, për i prindve, jo gjithë kush është psikolog, e vërtetë, mirë po gjithë kush mundet me u konsultu. E, nuk do me thonë me mri me një cak caktum për me bo punë me shku psikologë. Prend ka nevoj me u konsultu mas për vetin se dhe ata ka nështë atë trahuma dhe mënyrën që shënë rritë ndryshe prea sojt që ka dojnë me dhonë. Jo gjithë shka që e ke marë si, si fmi, do të me u dhonë me u pasu të, të fmi Kështu që është edhe e lufta me, me vetën mas pari. Për dalë të dy temet tjera, okay. për cilat nuk të kumftusët, po më kujtu, po duhet nëllë në Kosovë, është një farë feminizmi radikal. Mm -hmm. So pajtoni me tonë, edhe a kanë drejtat atë një aftushme në Kosovë grotë? Oh, N kur flasim për feminizmin, diqysh nuk e di nëse keni pa po në filem që kanë qenë shumë euforike në tematike dhe kanë qenë shumë shpërthyse. Uh, dhe momentin që është për feminizmi automa me automatizm është një toni zanit edhe uh, unë jëmë plaka tjetër do me thonë, sot që shëshbo feminizme, asë që shka njësë nuk ka qenë kështu, si revolucion në atë kohë dhe për qka dhe realisht ka njësë, personalisht nuk jam. Edhe di që thuhet për shka këtë fesë, oh. po është komplet e kondër Për shka këtë fesë kom shumë benefite, nëse miret kjo si primat. Uh, mu nuk më dohen të drejta të barabarta uh, mu nuk më duhet me bo pun të një burit një që sh... mendoj që burat më me më i bë shumë punë tonë gruas, mirë po disa jo. ë pjesa e feminizmit sot e, ka të shumë çka. ë është injektuar në shoqëri ë një tematik që në shta ka qenë me paskon ka shtë zëshme në kone gjysheve tona, po, me shumë të drejtë se kanë hekë, kanë dojnara, sot nuk i ti gru që punën, për, për që përmendë dhe fjallë ndërtim të ariba u nëse kishin dalë një gru, besoj që i shkon protesta shumë masive. Edhe këto atë herë kishin rënë kontradikt që apo kërkohet drejtë barabartë. Të mos flasim për për mua kjo është banale si temë, po sot mendoj që ka shumë privilegje një gru në shoqërinë tonë. Nuk e di për çfarë të drejtash të tjera, po pjesën legjëresh për pjesën e pasunisë këto jam shumë dakord. Mirpo të drejta absurde që kërkohen për mu, kjo është për mu krek po tentativ veç me ullë figurën mashkullore edhe më ungrit figura femnore gjithë që është është veç se ngritën. Nuk besoj që ka nevoj për ma të i për. Një farë të ndenë me këthy matriarkotin kështu. Nuk, nuk ka me mrinë e herë të na. Edhe bën mirë mos me mrinë e herë të na, sepse nuk funksionën asë një gjeni pa Nuk e di, nuk e di ka jo nisë, po nëse duhet me ullë një figurë, atëherë let nisi secilit të ul vetën. Oh. S'kam nevojë me ul tjetrën. Po me ju se nuk mund me me post drejta të barabarta, dy gjona që nuk janë njëjta për shembull. Jan krejt po, hemisfera tjera, janë krejt natyra të tjera. Organizmi ndryshe, durimi ndryshe, për shembull, gruaja duron shumë më shumë edhe në mjeksi mm uh -hmm. -huh. burri. Po. Në vërtetë po është është komplet komplet dy dy çanit ndryshme. Nuk kanë të bëjnë njëna me tjetrën, njën janë komplet kundërta edhe kërkesat i kanë kretë kondër Qoftë në barvajtje jetësore, qoftë në mënyrën që shjetojnë, qoftë janë kretë sishtë Unë nuk e di pëse duhet me i hinë me i stjetrit. Se kjo është qajo pibjanë. Dhe më unë po tentoj me bo punë të një burit, edhe burit paqari du të me bo punë të mija, aso një mgru. Pse? Nëse i bënë, ja e pakën se cili pjesës dë Si do të bëjmë luftë si Don Kishotit me mullit e erës, për shkak se nuk merren me zona konkrete, mm -hmm. Që zona rurale, në provincë, akom shumë më shumë shtypjet të grave, mm -hmm. por kryesisht feministët operojnë vetëm zona urbane, ku gjendja e grave është shumë e mirë në krasim me me zonat rurale. Nuk ka nevojë me u marr një tematik që është një në disa, edhe mu, me u me u bë aktualitet që nuk ka të bëjë me realitetin. Po flas me realitetin e shumicës. Nëse ndodhin dy tre raste për shkakun ka raste dhunës, ajo nuk ka të bëjë me feminizëm, dhuna. Ajo ka të bëjë me njerëzore. Nuk ka nevojë veç pse është gjini femnore mu marr edhe mu mvesh edhe më thonë që është me feminizëm edhe ka të bëjë me feminizëm. Jo, ajo është njerëzore, është është bazike etike. Dhuna nuk justifikohet kaq që ka të bëjë për dy gjinive, po prej ka po vjen dhuna. Po ndoshta është edhe për dy, dy gjinive po vjen. Bile me bëmë shku në burr që ka raste që shkojnë burrë dhe anë kodë, për burrë është taj që ka regluja. Do po me thonë, po. kush populli zotë shumë? Kështu që është tu është bëni fal tentative me me pru diçka çka çka nuk është. Po, bon, edhe një pyetje të fundit për shkak të kohës. Po, lutem. Ë, shumica video që janë të grove me mbulesë që dolin sidomos në rrjetet sociale, ë, mm -hmm. e shumë që komentuesit nuk komentojnë mbi ato që thotë ose në bimë me ndimin që është përfoq, mm -hmm. për foqë, ja komentojnë mbulesën. Uh mm -huh. -hmm. Sojni para gjyku personalisht edhe akë një post dëvështirë mbulesën? ë shumë. Do të them, unë jam su, nuk është diçka që më ka ardh prej qellit. Nuk e e di pri, e di ku jemi tu jetu, edhe e di që çka do të çë thosh, edhe për këtë intervistë, çka do të çë thosh. Nuk është më rëndësi janë gjendje dhe më analizon in kreta, nuk të nin çka e të thon. Nisën e komentojnë 1 2 3 4 edhe nisën ë edhe ofendimet. Mos më thon edhe sharje kom pas um, ofendime publike, po kom pas shorën privat. Kjo nuk është për shkak të meje. Kjo është për shkak të formimeve të aty në që i shohin frustrimeve aty në që i shohin. Domethënë, mu më në rrugë për det, mos mos ta bëj me dramatizu, po sinqerisht, mu më në rrugë për det. Aq sa marr komplimente, aq marr edhe fymje, aq marr edhe shomje, që mu me kurinim sinqerisht më vjen torp. Edhe nëse nëse i qasësh pak më ndryshe, që më ka ndodhur përpara, kur kish ofendime, unë alë shalë dhe bësha ma abet me ta, ta shikom kom i kom, kom lanë, që thojnë. Zakonis e di që nuk... Zakonisë janë të shtyme që, që kritikojnë. Po janë mosha që kam përjetu pak, Komunisme. pak, ma, tjetër, pak ma tjetër ko, po. janë tani të rritë sëtë që uh, sa thonë që që është ok, okay, një reja dhe në mu hmm. që shë dënë, se cili që ka dënë, e ki edhe kraun tjetër që thojnë pse, etu, pse etu e tu pse e tu shtyp vetëm, pse po lejon një hoxhë me të shtyp ty. Do thonë është thjesht mungesë e informacionit, është thjesht mungesë e të kuptumit. Cila shkon këshilla ju të për ato gratë ato vajza të reja që kanë diplomën në fusha të caktuara, janë kanë bëj studentëve më të mira në drejtimin e vet, mm -hmm. po e kanë mbyll veten brenda katër muarëve dhe nuk i kontribuojnë shoqënisë për shkak të paragjykimit. Për shkak të çamis po thonë. Ëh. Uh, mendoj që mas pas pari e jo vesh për shkak shamis, po çfarë do të qofshin arsyet. ë mas pore do të më punu me veten e vet. Kërkush kur gjë nuk bën gati, edhe kërkush nuk mundet me të ardh në shtëpi, edhe e, me të ofruose me të ndal diçka. Kret ka të bëjë me branchment tonde. Momentin që dal prej shtëpisë dhe dëm për çka e tu dali dhe ku po do më shku, rrethana çka do të vin rrugës, mbesin veç rrethana. Me është çaj çakun fond. Kështu që qëfar do problemi po qenë, uh, nuk sho arsye se sot, sot dësht realiteti kjo në isër më të më kondi shka tjetër. Qka ke bën këto vite, pa uzë. Nuk ke progres kur gjë. E që e hup është koha. Po koha, koha shumë shum qka është, nuk është pak. A zotit e thotë pasha koha, nuk që nuk është pak. A të në falenderit shumë që ki... Falenderit i aldet. Sotja. Që të ndëruar, dheri në emisionin tjetër, mirë